Mirë, kthehemi në studio. Kthehemi në studio në përfundim të kësaj ndeshje në Loro Boriçi, aty ku Vllaznia fitoi me merit për Ilës Vërtetës në ndeshjen kundër Teutës, totalisht atrofizuar e ku natyrisht nuk ishte forcën për të reaguar dhe forcën pymas pësimit golit, si kur lëviz diçka, po më pas gjithçka ishte në administrimin Shkodran. Jam në studio me Erdi Beharin, me Ermal Tahirin dhe Alban Gjanin që shëshëruan në komentin e kësaj sfide dhe që kemi qenë bashkë për para takimit midis sa për më Shkodra Ignatias dhe Laçit për të vijuar më tej. Mirë, jemi në këtë përmbyllje të skanerit superiores, do të ndalemi gjatë pra për të folur për në pritje dhe të intervistave që do të vinë nga Loro Boriçi. Ardi, Teuta e dorëzuar, Vllaznia që zotroi teren dhe realisht ku e kapi sot formacionin dursak, sepse zgjidhi shpejt. Në fakt, jo vetëm kjo, nuk e ndimoj vetëm ky fakt, sepse ndeshja nisi me premtoj mirë që në fillim, në fakt, filloj me dy rastet e Teutës, një pas njëshme, dhe u këtër përgjigj shpejt Vllaznia me pranin e sajt e zona e Teutës. Ajo arma me fort e Vllaznis sot, është në gjykimin tim është pjesa e mënyrës se si bëri presion dhe pressing te zona ku humbte topin. Pra nuk i dha kohë Teutës të organizoi dhe të filloi në manovrën e saj sulmuese. Një pjesë tjetër e armë forti e Vllaznis në fazën sulmuese ishte rotacioni në krah, sidomos në krah djath që funksionoi shkëlqyer me Smajnin, Alivodën, Grudën apo Malën sipas zhvendosjeve që ata bënin me njëri tjetrin. Efikasiteti i balajt, sidomos te goli parë që liroi ndeshjen dhe prania e tij në të gjitha situatat para zonës ishte një plus tjetër për Vllaznin. Por për Teutën, prisja e Teut ndryshe në fakt, jam i sinqertë sepse prisja një Teut që edhe pse kalojnë disavantaj, duhet të reagonte. Reagoi në momente të saktuara të lojës pas avantajit 1-0, por nuk ishte ajo Teut që të dilte rrjedhshëm, të kishte të paktën atë grindën, të kishte volumin e vrapimit, të kishte mekanizmat sulmues që i ka pasur në ndeshjet e tjera, dhe ishte një Teut që nuk pati mundësi të reagonte dhe nuk e di ta shpjegoj arsyen pse ishte një Vllazni shumë e fort, apo ishte një Teut që nuk mundej të reagonte në disavantajin 2-0. Alban. Ka përshtypje që, shiko, të luash me Vllaznin është gjithmonë e vështirë. Për gjitha skuadrat që shkojnë të vizitojnë Loro Boriçin, është vërtet mjaft e vështirë. Edhe tradita nuk është se ndihmon shumë Teutën, e përmte për këtë Teut të këti kampionati apo të kampionatit kaluar. Pas fitimit titullit ka patur një rënë të ndjeshme, si në organik, si në performancë Teuta. Megjithatë sot unë nuk, siç themi fjalët e mira, ndoshta edhe mund përmendim dhe pak a shumë lojtarë cilët nuk u ndjen në ndeshjen e sotme, si Daci në pjesën e parë nuk arriti dot të jepte trajnerit apo Teutës atë për cilën ai hyri fushën e lojës. Fili u përpoq në pjesën e parë, ishte i rrezikshëm, më pas u shuan pjesën e dytë shumë energji të shpenzuara. Edhe zëvëndësimet, kur thot Beari, ishin ato cilat nuk dhanë atë që pritej. Çuditërisht, në pjesën e dytë prisja një reagim më të fuqishëm të Teutës, por që nuk e pash në asnjë moment. Kam përshtypjen që ndoshta me eksperiencën që ka Karabeci mund të jetë një pjesë shumë e rëndësishme mes fushës, me vizionin që ka për lojën së bashku me Beqen, që për mendimin tim mbetet një nga më të mirët, jo të Teuta, por edhe në të gjithë kampionatin për atë pozicion. Dhe pastaj gabimet në mbrojtje që për mendimin tim ishin ato që ndikuan shumë edhe në mbarvajtjen më tej të takimit. Gabimet në mbrojtje, Ermal, të the gjatë kohës përgatitjes që më pëlqeu shumë Vllaznia sot i la teren Teuta. Vllaznia më pëlqeu shumë sepse kishte përgatitur ndeshjen në atë lloj mënyre që e para një herë ishte kompakte, e dyta bëri pressing lart dhe në të gjithë fushën nuk e la të zhvilloi asnjë lloj momenti qarkullimi i topit nga ana e Teutës. E treta ajo që më bëri përshtypje ishin që të dy krahët e Vllaznis, po sidomos krahu i djathtë, formoi një çift
ose me malen apo me grudën përpara dhe detyrohen dhe luajtën shumë lart. Të tre mesfushorët morën në qind fillim zhvillimin e lojës, qarkullimin e topit. Pa ajo që të bëri përshtypje tjetër pastaj ishte se ne e dim që Vllaznia sulmon. Kishte shumë raste për të shënuar Vllaznia, sidomos pjesën e dytë, por të dyja golat u bën për fajet individuale të mbrojtjes së Teutës, që të jemi korrekt. Ajo që me Melli kishte përgatitur akoma mirë është që nuk kemi parë një Vllazni që sa herë që fiton ose shënon 1-0 e merr ai vrulli dhe dele gjitha në sulm. Po sot ishte një Vllazni që qarkullonte topin mbrapa, nuk nxitoi, kishte e jepte ritmin atëre kur duaj, presonte atëre kur duaj, e kthente topin mbrapa, mori gjerësinë e fushës dhe prandaj në kompleks ishte dhe kompakte sot jo e ndar, në kompleks Vllaznia ishte një Vllazni shumë e mirë që e detyroi dhe Teutën të bënte shumë gabime. Teuta e filloi për mendimin tim mirë fillimisht, pastaj mbas golit të parë prapë reagoi në 2-3 raste, në 4 raste që kishte, sidomos me goditjet, qoftë me filin, qoftë me dacin. Pastaj pjesa e dytë prisnim një Teut tjetër, prisnim një Teut që të sulmonte, të presonte lart për të shënuar një gol dhe të ndryshonte të gjithë rrjedhën e lojës, por nuk e pam. Edhe ndrimet nuk ndihmuam, siç tham dhe këtu, për t'i dhënë atë shpejtësinë që duhet. Mirë. Kështu që për të mësuar diçka më shumë, shkojmë me Senat Nikshiqin nga Loro Boriçi, është me Migen me Mellin. Po Senat. Kur tre pikësh ndoshta i duhej pas atyre tre ndeshjeve pa fitore. Profesor, një Vllazni që rizgjohet dhe rimer veten e saj për të bërë ndoshta gati edhe për Egnatjen. Po nuk kemi qenë në momentin më të mirë. Po sekondën e kam thënë edhe në javën e parë të kampionatit kundër Kukësit brenda ndeshjet zhvillohen dhe nuk janë të lehta asnjëherë. Kundërshtarët janë të mirë organizuar, bëjnë mirë çdo javë. Diferencat janë të pakta. Ajo që ndodhi sot është që djemt bën gjithçka për të fituar takimin, kontrolluam lojën. Erdhi goli në një moment kyç i shpejt, çka do thotë që jepte edhe qetësinë psiqike në kokën e lojtarëve. E pastaj ishte më lehtë për t'u menaxhuar mbas golit të dytë, ku shkuam dhomat e zhveshjes dhe ajo që na mbeti në pjesën e dytë për t'u bërë ishte vetëm të menaxhonim minutat në sensin që ta godisim përsëri kundërshtarin, çka e bëm disa herë. Ka qenë një raport i madh në lojë, themi ka qenë gati 13 goditje me 3. Shpejtësia e topit në lojë ka qenë shumë e mirë nga djemt, edhe pse ajo çka marr nga kjo ndeshje është dëmtimet e shumta që kam në kuriz sot, që janë gati 7. Dhe janë shumë. Situata e Qarit e pam që doli në barrej. Atëre, Kristi Qari ka një qarje në kra. Asani ka bërë treqe, të mungoj gjatë. Hakaj është jashtë, Bruno është jashtë, Juric është jashtë. Ve kur ke ka shumë lojtar jashtë, pra janë diku 6 apo 7, vështirësohet punën për të ardhmen. Nuk e di nëse do të na ndihmoj pauza e kampionatit që do të jetë pak larg, sepse ne i kemi ndeshje shumë të rëndësishme me Egnatian mbas 4 ditësh edhe duhet të përgatisim skuadrën. Kur nuk e kam pasur skuadrën të plot gjatë këtij kampionatit, po nuk është një mjet justifikimi, është një forcë e të gjithëve neve për të ecur përpara dhe për të bërë mirë për klubin. Kështu që studio. Po. Ta nisë me Mellin, komplimenta mbi gjitha me Melli, sepse e përmendëm në koment punën tuaj pa diskutim edhe merit e juaj për mënyrën se si Bala vjet në funksion të skuadrës dhe mbi gjitha po i merrni frytet të cilat nuk bëheshin vitin e kaluar, mund të jemi një përgjigje kësaj dhe pse ka shumë dëmtime, keni gabuar diçka me Melli në fazë përgatitore, si mund ta shpjegoni apo justifikoni këtë fakt që ju sapo e përmendët. Nuk është se kemi gabuar shumë. Pyetja është me vend edhe para dhe dyta. Po i filloj me të dytën. Nuk është se kemi gabuar, po intensiteti i madh, ngjeshja e madhe që kemi pasur me dy ndeshjet e Linfieldit edhe miqësoret, kanë qenë po themi një kanë pasur një lodhje të madhe tek lojtarët.
çka e rëndon edhe sot pjesën e këtyre ndeshjeve që po fillojnë dhe po bëhen më të vështira. Mos harroni që rikuperimi i ndeshjeve njërë në 3 ditë është shumë i vogël, na ngjelet shumë pak kohë edhe për të punuar me skuadrën dhe lojtarët të rigjenerohen ashtu siç duhet. Por që gjithsesi besoj sikur se të kam thënë edhe jam në parë, se më ndërtove një pyetje rreth Ali Votës, edhe po ta them përsëri, gjithë lojtarët janë të rëndësishëm, janë 24, do të mundohet të integrojmë në momentet që kemi shumë dëmtime, do të mundohemi të integrojmë lojtarë nga të rinjtë, që ka shumë rëndësishme, sikur se kishim edhe sot 3-4, por që do të vazhdojmë, ndërsa përsa i për këtë bekimit, a i mund të marë mësimet më të mira, sepse e ka njëri unë e duhur, se si duhet shënoj, se sa i qetë duhet të ri, në raport me njerëzit, me tifozët, sepse është një profesionist në fushë. Por, si kundër në raste kur sulmuesit nuk shënojnë, vjen në një presion psikologjike dhe dalin pak nga natyra e tyre. Kështu që është në momentin më të mirë të tij, sot ka në 5 ndeshje ka 5 gola. Një bravo e madhe për të dhe për të ulur kokën për të punuar sa më tepër sepse javët do vinë, do të ngjeshen, do të ketë kundërshtar të fortë, do të ketë duele të forta dhe rëndësishme është që të jetë në një ndihmëse madhe, sepse mos harroni, më shumë mund ta ndihmojmë ne bekimin se sa mund ta ndihmojë ai ne. Unë jam primari asaj që duhet të them tani dhe them me bindje, një grup solid është përbën individin. Dhe sa më solid jemi si grup, aq më në pa do dali edhe një individi. Sot ju ndihmoi bekimi juve, Migen? Pa, bashkarisht, kuptohet, sepse tani ti gjert kjo relacioni jon apokaliptik, imi dhe joti, që unë edhe ti e kuptojmë shumë mirë se si është, fillon edhe merë nuanca ndryshe në ambientin këtu në Shkodër. Po unë edhe ti e dim shumë mirë se çfarë relacioni kemi, po që njerëzit e tjerë nuk e kuptojnë këtë. Faleminderit, Ardi Bjari. Po. Urime, njerë urime, më pëlqen edhe pjesë e fjalorit, më pëlqen jashtë mase shumë, e ke pasur gjithmonë, në fakt. Po, më ke ndihmuar ti ta pasuroj në Vlorë. Që edhe ti ke pasur nga të mësosh, po. Ajo që doja të pjesja për sot, pasi bëj komplimente, sepse ishte një ndeshje në 111 minuta e kontroluar. Na dëgjon, Migen? Po, 111 minuta e kontroluar, diri këtu. Ishte korrekt, ishte dhe. Për sa për atë që thatë juve që u ndihmuam nga goli parë se erdi shpejt, nuk ke mendoj kështu, sepse gol më shpejt keni shënuar në Laç dhe nuk shkoi ndeshja kështu. Jo, për të ndeshje kisha fjalën. Po, pra po, po, po un po bëj dallimin e ndeshjes me, domethënë ka qenë njëjtë. Po sot në gjykimin tim ka ndryshuar mënyra e bërjet e fazës mbrojtëse, presion pressing te zona ku mbasin topin dhe gjithmonë presor lart. Dhe unë desha të pyesja që është një reflektim për ndeshjen e kaluar, është një, si të thuash, nxjerrje mësimi nga ndeshja e kaluar, apo ishte një ndeshje që duhet të fitoj me jeta vdekje? Jo, me vend është pyetja, pa diskutim. Por në rastet kur kemi të bëjmë me pjesën që ne luajmë në fushën tonë, sot kemi qenë më agresiv, realisht, nga jo ndeshja me Laçin. Në të gjitha ndeshjet është e drejtë kjo që the. Në 5 ndeshje për post asaj të Partizanit që u nda 0-0 kemi arritur të shërim të parët. Sot të arritim të manaxhonim këtë fillim të lojës me të gol të shënuar dhe të vazhdonim të ishim në ritmin e asaj që kërkoja gjithë kohës. Nëse të bënim një pressing ultra ofensiv, gjë e parë ishte që të mos i jepnim kohë kundërshtarit bënte veprimin, sepse në moment që i jep kundërshtarit kohë të bëjë veprimin, atëherë gjërat vështirësohen në fazën mbrojtëse. Pra, kontrolli i lojës ka qenë shumë i mirë, e the vetë, pa diskutim. Edhe pse minutat kaluan, thash, goli dytë na dha qenësi, po në tërësi, sot si skuadër kemi punuar mirë në fazën mbrojtëse, sikur se kemi bërë gjërat edhe mirë në fazën sulmuese. Janë momente, mos haro, fusha e Laçit është fushë e vështirë, Ardi, mund thash. Absolutisht. Jo pa qëllim, thash që Vllaznia në 9 vite ka vetëm 2 fitore në fushën e Laçit. Edhe është një tabu që duhet thyer, pa diskutim, sikurse duhet bërë në çdo fushë. Por kronologjia e asaj çka the ti është e drejtë dhe
besoj këndvështrimi të kjo që themi është i njëjtë. Ok, faleminderit, faleminderit Memelli. Një kafe me kolegët gazetarë sportiv Shkodër do të ishte më shlodhëse në vijim. Faleminderit. Po, Gerti na ka premtuar, por ende nuk e ka realizuar. Është shumë brava. Po më fshihen Gert. A? Po më fshihen. Po më fshihen. Kam përshtypjen që të besoj. Kemi qenë pritje. Të besoj, Senat, besoj. Kemi qenë pritje. Senat, besoj, besoj me Memellin këtu me gjithë respektin për ty. Kam përshtypjen që po i fshije. Faleminderit. Okej, në pritje, natyrisht, e thash të Albana dhe për faktin që jam pak maj më maj dhe raportet në Shkodër, duke i qënë se gjithmona është tendenca për ta atakuar, që më tepër një mërësi me Melli. Po, me Melli. Ose më sakë, jo një mërësi me Melli, një trajner jashtë. Është e çuditshme, sepse e pare që në kohët e sotme duhet këtë asiloj pare gjykimi. Okej, dikur ishte që trajneri duhet ishte nga Shkodër me pa tjetër. Ska pse, Partizani sot trajneri ka nga Kroacia, Dinamo ka nga Italia, Teuta ka nga Italia. Tani, jo do mos doshmërisht në Shkodër është me sa maj mëndë është mirëprit për Daric, apo jo? Po pa tjetër. Jo vetëm për Daric. Pse mos t'jepet një mbështetje? Nuk është se... Po jo, sa ka qenë, po Cane ka qenë, po kush ka qenë, gjithë ka qenë. Tani, vërtet me Melli nuk ka emrin e Josës, po themi, apo emrin e, nuk e di, kush ka qenë më përpara. Po që me ndoj duhet kjetë pak më... Jo të kjetë pare gjykim. Pra, rezultatet absolutisht do t'i apin drejt, për mirë apo për keqë, dhe nuk do t'jetë asi pare asi fundit që do fitoj apo do dështoj, por që pak më bon sens mund të kështet. Mirë, atere që mos vënojmë. Dakord, shkojmë pak jemi me Mr. Diego Longon. Po, Senat? Atere, për momentin edhe pjesa... Jo, okej, sa të bëhet gati, sa të jetë gati dhe pjesa e aspektit teknik për të mësuar diçka më shumë. Dhe nuk e disa raportinim e ti që thash, po më duket... Jo, ke shumë të drejt atje, jo më kote citova, sepse uprit, e para uprit i para gjithuar. Mua realisht nuk më ka përqyër, jo, do të thoshe njerë se është vënd, është qytet me mikpritje. Presin turista nga gjithë bota edhe largohet kënaqur, mirë se vjen njerë. Pastaj... U prit i paragjykuar. Me këmë të para. U prit me këmë të para. Më bëri përshtypje në atë kohë kemi që në skaner. Po, jo vetëm, kam pasur një komunikim Skype me Edi Martinin, që ofroj një super support për kundër kësaj rrime, që edhe mund t'ishte vetë, mund t'ishte përfolur si kandidat. Po, kryesisht e media, është aje sensitiviteti që ardi, kur humbet me të vën poshtë, kur fiton me të dhani busjeshje, me gjitha të kjo ndodhë në Shkodër, po të në Shkodër është... Duhet kemi parasysh në Shkodër, po themi edhe në Vlorë është sepse njerëzit janë shumë sensibël në ndaj, jo vetëm rezultateve, po edhe lojës në fakt. Në Shkodër janë gjithë koshend që kërkesa është maksimale për lojtë bukur dhe rezultate. Njësu nga kjo, si vija e Memellit, jo vlerat e Memellit, po si vija e Memellit, ndoshta nuk e ka përmbushur pritshmërinë e Shkodranëve, po themi. Por ama duhet dim një fakt, që me Memellin ka filluar, të pak në plane, janë plane e afatgjata, ka filluar një periudhë e re, ka filluar një loj revolucioni, letë themi, duke pasu parasysh gjithë largimet që janë nga Shkodra, po themi një skuadrë e gjithë është larguar nga Shkodra, dhe njerës që kanë bajtur peshën e kryesore të kampionatit kaluar, dhe ka filluar një periudhë e re, e u dhequr nga Memelli. Pra është një projekt afatgjati Memellit, dhe Memelli e ka shancin maksimal për të treguar dhe përfituar zëmrat e Shkodranëve. Memelli me një Longon e edhe në momentin në para. Dëshurit e më dha me shaka kanë fillu, dhe Memelli aty kur nuk e dun, mund të kalojnë dëshurit shumë të madhe. Me vlaznin. Ore, në base nuk do fitoj titullin. Base dhe nuk e di, po mirë se vjen njerë. Oke, mirë, tani po. Atere Senat, jemi gati, mund vjoj me Longon. Kemi për të ndalur gjatë me trenere të utës. Po, Senat? Atëherë jam me trajnerin e Teutës dhe jemi pa përkthyes, por mund të bëheni direkt në gjuhën italiane. Do të ndihmoj unë, pa merak, mjaftojnë që Misterit na dëgjoj. Pyetja, fillojmë direkt nga studio. Mister Cisenti. Si. Alora Cisenti, okej, na dëgjon. Atëherë, Mister, una domanda in generale prima. Cosa sta succedendo nella tua squadra? Qëfar për ndodhë në ekipin tëndë? Koza sta succedendo? Si. Koza sta succedendo a Teuta?
succedendo nulla. Non so cosa ci stiamo allenando, abbiamo giocato contro una squadra, Vlasnia, che lotta per il titolo, con il miglior attaccante del campionato, abbiamo preso due gol mentre stavamo controllando la partita, uno su un corner da fermo dopo che avevamo sbagliato delle situazioni, l'altro su un errore, su un cross apparentemente innocuo, e per il resto ce la siamo giocata, come abbiamo fatto sempre, tranne che con l'ACI. Col Tirana abbiamo fatto una partita in cui ce la siamo giocata, potevamo vincere, potevamo perdere, abbiamo pareggiata, contro Skenderbeu abbiamo vinto. Non so cosa ci si possa aspettare o qualcuno cosa si aspetti, secondo me non succede niente, ci alleniamo e ci giochiamo ogni partita, ogni domenica. Poi, quando giochi contro Balai, secondo me ci sta anche che prendi due gol da Balai, pazienza e andiamo avanti, e da domani mattina lavoreremo per i Cooks. Ok, thjesht po stërvitemi, bëjmë një përmbledhje të përkthimit, thjesht po stërvitemi, ok, luajmë kundër Vllaznisë, fushën e saj, kundër një lojtari si Balai, ku natyrisht ka edhe ai peshën e vetë, me dy golat të pësuar nga dy momente të ndryshme, është një diçka, po stërvitemi, kemi fituar, kemi humbur në Laç, kemi fituar me Skënderbeun, natyrisht kemi barazuar me Tiranën, vjojmë, stërvitemi, shohim për para, Asgjë jo normale, por të mos harojmë, thjesht dhe vetëm, nuk e di se kush çfarë mund të mendoj dikush, apo po fakti është që kjo është situata, nuk e shofa normale. Pero mister, dicevo che hai detto che stavamo davanti a un bomber come Balai. Però contro questa Vlasnia avete fatto un buon amichevole prima dell'inizio del campionato. Cioè, te avuta alle capacità per affrontare, non forse in questa maniera, che mi bërë dhe imi sore të mirë me Vlasnin, edhe me Vlasnin e Balet, që sot te avuta luajti. Pra, kjo skuadrë i ka kapacitetet edhe për të përballur, sepse ka luajtur jo keq me Vlasnin e imi sore. Si? Sì, sì, ma noi abbiamo le capacità per affrontarli, e quando siamo perfetti, siamo stati perfetti fino a un certo punto, ed è successo quello che avevamo preparato, fino a che su un calcio d'angolo Balai non ha saltato da solo e ha deciso la partita. Dopodiché, quando vai sotto con una squadra così, sicuramente te la giochi, però, voglio dire, ci sta che fuori casa col Vlasnia, quando ti succedono degli episodi contro, tu possa perdere, ovvio che ce la giochiamo come ce la stavamo giocando e secondo me anche bene, però ripeto, non è che si possa fare un processo adesso a questo Teuta perché perde col Vlasnia. Naturisht, nuk mendoj që duhet bëhet një proces i till për Teutën në një ndeshje të till si kundër Vlasnisë. Kemi bërë lojën tonë, mendoj se kemi bërë mirë si që kishim përgatitur deri në momentin që Balai u shkëput me kokë dhe në një cilësi individuale bëri atë që bëri. Naturisht është për ta luajtur gjithçka përballë Vlasnia, kur kemi bërë më të mirën, bëmë më të mirën, sot deri në atë moment. Jo, naturisht unë ndëshkua më pas edhe fal disa episodeve, por nuk mendoj se duhet jetë Teuta në një proces vendosur në një proces të tillë, vetëm për këtë humbje kundër Vlasnisë. Beari, Ardi. Po sigurisht jam dakord, po patjetër se unë jo se nuk di italisht, po nuk preferoj fare të flas italisht, sepse nuk kem folur asnjëherë shqipni italisht, në fakt, po ajo që nuk është jo trup jo njëherë, po edhe e çuditshme nuk është të humbasësh kundër Vllaznisë, patjetër që ka drejt trajneri, por ajo që më çuditi mua personalisht ishte fakti i mungesës së reagimit të Teutës në ndeshje. Po themi, në çdo situatë, pavarësisht si vinë golat, nuk është se vetëm pas golit parë pas një lloj përpjekje. Pjesa tjetër ka qenë pa reagim. Dhe për më tepër, edhe alternativa dhe rezervat që u futën në fushë, nuk është se dhanë një impakt në skuadër. Ok, mister, la prima domanda di uno dei specialisti in studio. Non ho visto una reazione da Teuta, soltanto dopo aver subito il primo gol, soltanto un pochino di reazione, poi dopo il secondo gol è mancata tutta la reazione della squadra, anche le sostituzioni non hanno dato niente. Ma, intanto buonasera e grazie alla domanda. Vabbè, rispetto a quello che ha visto, ripeto, stavamo controllando la partita, avevamo
preparata in un certo modo e lo stava facendo bene. Purtroppo quando hai la possibilità e hai lo spazio per fare male all'avversario ma non lo fai, poi paghi. Noi abbiamo subito gol e poi trovare una reazione, non so cosa si intende, se si intende mettere il Vlasnia dentro l'area di rigore e giocare da soli per 90 minuti. Forse non è così facile in questo momento per noi poterlo fare contro il Vlasnia, forse bisognava restare in partita e sfruttare qualche occasione che abbiamo anche avuto e che non siamo riusciti a farlo. Bisogna anche stare attenti ad avere equilibrio certe volte e a non andare sotto in modo superficiale. Abbiamo preso gol al 42esimo, se finisce 1-0 primo tempo magari secondo tempo puoi anche reagire un po' di più. Prendi gol al 42esimo per un fallo di mano in area, calcio di rigore. Ripeto, mi sembra che ci siano due episodi che giocano molto a sfavore nostro stasera e che quindi hanno influenzato la partita, ma nettamente, perché noi stavamo andando bene all'inizio. Na dyshin duke bërë mirë në fillim. Janë dy episode që, okay, në favorin tonë ndoshta kanë kondicionuar edhe vimësinë e lojës. Natyrisht kur e ke mundësinë që ti bësh keq kundërshtarit apo ta dëmtosh dhe nuk i arrin dot, natyrisht do të paguash për këtë, theksoi treneri. Unë nuk e di se çfarë doni të thoni me reagim, por natyrisht pas asaj që ndodhi goli i shënuar, por edhe nuk besoj që me reagimin ju do të keni mundësi të mendoni faktin që ne duhet vinim Vllaznin për 90 minuta brenda portës dhe ta mbanim aty. Thjesht dhe vetëm fakti që u psuam dhe golin e dytë fal edhe atij momenti që shkaktoi penaltin për një prekje topit me dorë. E kështu që më tej pastaj reagimi nuk është se do të ishte i atill që ne mund të mbanim një skuadër si Vllaznia. Unë me reagim prisja të shikoja mënyrën se si Longo na ka mësuar ne me futbolin që ka prodhuar te Kuksi dhe të përpiqej që të dilte, jo me topat e gjatë nga 200 bëja Zhi dhe Qaqi, por me ndërmjetësin, siç na ka mësuar me futbolin e ti spektakolar, nuk e të proj të them, kur ishte te Kuksi. Mister, a quanto riguarda la reazione, il signor Beari dice che io con la reazione di squadra aspettavo da Longo un modo di giocare come ha fatto da Cuxi. Sì, io non ho mai visto il Liverpool di Klopp giocare come il City di Guardiola. Il calcio non si può fare copia e incolla, ci sono diverse caratteristiche. Io a Cuxi avevo Lula e Hila, difensori centrali, che sono un altro tipo di giocatore, non meglio e non peggio, ma diversi. Avevo Pablo De Lucas in mezzo, che è un giocatore completamente diverso. Avevo Djibril Taimi a metà campo, che è un giocatore totalmente diverso. Avevo Feijão, avevo altri tipi di giocatori. Quindi se io provassi a fare il gioco del Cuxi in questo momento sarebbe un suicidio. Se avessi fatto un altro tipo di gioco a Cuxi sarebbe stato un suicidio in un altro modo. Purtroppo il calcio non è un copia e incolla e io devo adattarmi alle caratteristiche della squadra, e quindi in questo momento fare una costruzione, un possesso del 70% come facevamo a Cuxi non si può fare. Nuk mund të bëhet, sepse futbolli ka karakteristikat e veta, janë dy skuadrat ndryshme, me element të ndryshëm. Natyrisht, nëse do të përshtasja lojën që bëhet e Kuksi, do të ishte një vetvrasje, dhe më pas do të ishte kundërta, nëse do të përshtasja me karakteristikat që kam këtu, lojën të Kuksi, po kështu do të ishte një vetvrasje. Do përpiqem të përshtatem, edhe të përshtatem dhe të ndërtoj lojën mbi bazën e elementëve që kam, si kundër ju e dëgjuat, ishin Mr. Longo për çollë edhe elementet që ka pasur te Kuksi, kryesisht në qendrën e mbrojtjes, që me sa duket, me sa përmendi dy elementet në qendrën e mbrojtjes, aty është dhe pika e dobët. Pyetja e dytë përpara se shkojmë te Ermali me Albanin. Jo, pa dashur ta kthej në personale. Pyetja e dytë. Mirë, po pa dashur ta kthej në personale, unë i referuam. Është edhe puna e përkthimit të pranimit. Të lutem, Ardi, shkojmë tek pyetja e dytë, se s'mbarojmë kurrë kështu. Ja them unë pyetjen. Të lutem. Të mbarojmë, Ermal, të lutem. Zemo, po presim Ardi, të lutem, se po presim. Jo, thjesht me që mungojnë uzun në goj dy që në mbrojtësat, po. Të themi. Unë di që është edhe Kotobelli, që përveç cilësive sportive, është edhe një, po them, si më lider, po themi, skuadër, që ndihet, dëgjohet, edhe mund të kishte, të thesh, mos aktivizimin ti, ka probleme shëndetësore, qa probleme shëndetësore. Mister! Me që këta dy që në mbrojtësat e tjerë nuk mund të bëjnë këtë lojnë me posesu. Mister, una domanda che intanto, la seconda domanda, perché non hai deciso di... Ka probleme e Kotobelli, themë, për jo.
Perché non ha deciso di far giocare Cotobelli? Scelta tecnica o ha altri problemi? Perché non ha giocato, visto che non hai messo come titolare? Sì, no. Allora, rispondo subito. Intanto ci tengo a precisare, perché Gerti, ho paura che poi magari, so che alcune volte magari si può travisare quello che un allenatore dice. Quello che ho detto prima, l'avevo già detto ma lo ripeto perché è importante, non sto dicendo che questa squadra è meglio o peggio del Cuxi che allenavo, sto dicendo che sono squadre diverse, ok? Questo che sia chiaro, perché sennò magari qualcuno tra okay, okay. No, no, che uno o l'altra, sì. Dico che sono diverse. Invece per quanto riguarda Cotobelli, noi giochiamo, abbiamo giocato 4 giorni fa, mercoledì giochiamo contro Cuxi, poi giochiamo con Egnatia, poi ci hanno messo Partizani, perché noi avevamo aiutato Partizani perché aveva le coppe, adesso però ce lo ritroviamo. Anche se noi non vorremmo giocare, e dopo il partito, quindi abbiamo Egnati a Partizani fuori casa e poi subito dopo abbiamo l'Erzeni di nuovo dopo altri 3 giorni. Io penso che i giocatori non possano giocare tutte le partite, e visto che io a Cotobelli ci tengo e non voglio che si faccia male, purtroppo spetta a me prendere la decisione a volte di farlo riposare, perché se no questo ragazzo si fa male, io lo perdo per 2 mesi, così come Giumsi e così come mercoledì altri giocatori. Purtroppo il calcio è fatto così, non solo qua, da in tutte le parti del mondo. Io e i miei giocatori ci tengo, e quindi proprio perché ci tengo devo preservarli anche. Naturisht, dhe një arsye trenerin lidhje me mungesën e Cotobellit, fakti që pas 4 ditësh luajnë me Kuksin, ute me Egnatian, më pas është ndeshja e parambetur me Partizanin, vijimi i kampionatit, ngarkesa e bërdhe në këtë situatë, më takon mua, dhe kësë treneri që të vendos edhe për të kaluar një turnover, për të pushuar sa i përket Cotobellit, që unë duat i mbedem shumë pjesës lojtarve, sepse në një lloj mënyre vendimin e marrë unë dhe vendosa të pushoj. Però, per questa partita, mister, poteva essere più che valutabile, poteva darti un grande servizio a Cotobelli. Ma intanto Gino Lari ha fatto la sua partita e sono soddisfatto di Gino Lari. Seconda cosa, Cotobelli era stato utile anche mercoledì, contro Skanderbeu, e sarà utile mercoledì e poi sarà utile anche quella dopo, quindi sono tutti sempre utili, però io devo scegliere, ripeto, purtroppo il mio lavoro è mio malgrado, devo anche scegliere di escludere qualcuno, ma allo stesso modo, ripeto, gioca Ginollari, va bene così, se non gioca Cotobelli, siamo per quello le squadre sono fatte da 20 giocatori e per quello è importante avere 20 giocatori bravi, perché così puoi cambiarli, perché nel calcio moderno non si può giocare ogni 3 giorni tutte le partite se si hanno più di 30 anni, è impossibile. Naturisht, është pa mundur që në futbolin modern, në një hark të tillë të ndeshjeve çdo 4 ditë, naturisht nuk mund t'i përballosh të gjitha, mbi të gjitha edhe Ginollari, okay, luajti mirë sipas këndvështrimit tim, por ishte i nevojshëm, ishte me paraqitje të mirë në ndeshjen me Skënderbeun, po kështu do të jetë i nevojshëm në ndeshjen me Kuksin, la të kuptoj misteri që, por më takon mua të bëj zgjidhjen dhe për këtë arsye e lash pushim, por edhe për të bërë atë modifikimin që nuk është se thash pak në aspektin e pyetjes më parshme, që është më keqe Teuta apo është më mirë Kuksi apo Anasjeltas, por kemi të bëjmë me dy skuadra të ndryshme, kështu që me dy skuadra të ndryshme, pra i bërat parantezën e sjarimit. Ermal, pyetjen. Me që Kuksi sot luajti me topat gjatë, dhe ndrimet që bëri treneri, bëri kokë në kokë, mund të kishe majtur dhe Dacin edhe gjatën të dy në sulmet Teuta, dhe të kishe ndryshuar modulin për të mbajtur vllaznin më mbrapa dhe për të reaguar per shënimin e një goli. Mister, avevi la possibilità di mantenere allo stesso tempo in campo sia Dazi che Giata per aumentare un po' il pressione? No, sarebbe stato impossibile. Perché? Sarebbe stato impossibile. Sarebbe stato impossibile, avevo visto con l'Arci cosa succede quando noi ci sbilanciamo troppo. Non siamo una squadra con l'esperienza per potersi sbilanciare troppo. Ci siamo sbilanciati il massimo che potevamo, ma se avessi inserito Giata e anche Dazi avrei perso l'uomo in mezzo al campo e non posso permetterlo in questo momento, soprattutto se poi giochi contro un centrocampo così con Krumi, con giocatori che hanno loro e con quell'esperienza non avrei potuto, avrei forse potuto inserire anche David
il ragazzino, che è sempre utile, però in questo momento non è stato bene settimana scorsa, ha giocato 45 minuti e forse ha superato i suoi limiti contro lo Skanderbeu perché era malato, quindi oggi non potevo neanche mettere lui, quindi. Natyrisht është thuajse Demirçan, është thuajse e pamundur ta bëjë diçka tillë sepse do të zbilancoja skuadrën, nëse do t'i mbaje të dy në fush si Dacin edhe Gjatën, atëherë do të humbisja një në mesfush, aq më tepër kur kisha përballë edhe një mesfush si Vllaznia me emrat që më i dim apo treneri përmendi, është e kisha thuajse të pamundur ti mbaje në të njëjtën kohë sepse një eksperiencë e tillë nuk funksionoi në ndeshjen me Laçin. U zbilancuam deri në ato momente, por nuk mund shkoni më tej, nuk mundet ta bëja sepse do të humbisja një numër në mesfush. Gjani, një pyetje kam unë për trajnerin. Buonasera mister. Mentre preparavi la stagione prima di iniziare, aspettavi una stagione così? Peggiore o migliore? Pra, deksa përgatisje sezonin, prisje një sezon si ky, më të mirë apo më keq? Se devo essere sincero, fino a 10 giorni prima dell'inizio della prima partita, forse avevamo qualche arma in più. Poi c'è stato qualche altro cambiamento e i rinforzi sono arrivati un po' dopo, quindi ci siamo dovuti modificare e cambiare un pochino quello che avevamo preparato lungo tutto il prestagione. Però sono cose che succedono e quindi ci siamo messi sotto col lavoro e continuiamo a lavorare con grande fiducia. Penso che, ripeto, secondo me questa squadra ha dimostrato di potersela giocare con tutti. Se siamo perfetti possiamo vincere con chiunque, se non lo siamo e subiamo degli episodi come stasera possiamo perdere, non è un problema. Però abbiamo dimostrato lo stesso di potercela giocare, quindi ho totale fiducia in tutti i ragazzi, per questo faccio anche turnover, quindi non è un problema. L'importante è continuare a lavorare, essere sempre al 100% ogni giorno e poi cresceremo ancora sicuramente, ci vuole tempo. Sono arrivati tre ragazzi all'ultimo, Alla è entrato stasera, finalmente inizia a stare un po' meglio, quindi nel prossimo futuro potrò anche utilizzarlo. Carabezzi è tornato dopo 3-4 mesi di infortunio, piano piano sta tornando, Giata è arrivato da pochissimo, fuori forma, e anche lui piano piano. E purtroppo ci sono anche tante considerazioni da fare, ma ripeto, con calma e lavorando ogni giorno il più possibile. Tutto qua. Duhet pak qetësi, do të rritemi, natyrisht kanë ardhur lojtarë si Karabeci që po rikuperon dhe po rritet ditë ditës, apo Alla, apo Gjata, megjithatë është një skuadër për cilën nuk kam shumë besim tek ta djem, prandaj edhe aplikoj, apo kam aplikuar turnoverin, si që ndodhi sot, natyrisht është një skuadër e tillë që kur luan mirë, mund përballet me çdo lloj kundërshtari, dhe kur luan keq, natyrisht gjan, nuk di nëse e morë përgjigjen, mund të prisa më direkte, kur luan keq mund të ndodhi ashtu siç ndodhi edhe sot. Por e ritheksoj, jemi në ndërtime sipër, duhet kohë, për këtë duhet kohë dhe në këtë mënyrë. Mister Arafine, dobbiamo concludere perché ti abbiamo dobbiamo concludere. Ti è una tua opinione sul calcio di rigore di Vllaznia. Një opinion për penaltin e Shkodrës. No, non parlo degli arbitri, ho tanti altri pensieri che riguardano la mia squadra, non parlerò mai quest'anno degli arbitraggi, del loro operato, che lavorino tranquilli, io non voglio commentare niente, ho da pensare alla mia squadra e da migliorare la squadra e me stesso, quindi va bene così. Vi ringrazio tantissimo e buona serata. Grazie. Naturisht per ta mbyllur, nuk kam asnjë opinion per arbitrat, kam shumë halle në kokën time, ose më bëu probleme për të punuar me skuadrën. I uroj pun të mbarë arbitrave në gjithë rrugtimin e tyre. Nuk do flas gjatë gjithë kohës, gjithë vitit, gjithë sezonit për sa i përket arbitrave, sepse kam shumë për të fokusuar tek pjesa e skuadrës. Ishte Longo. Ju futën çik statistikave edhe me Kuksin ka fituar, po ka fituar në Kukës, në Shkodër, edhe pse e ka mundur dyrën Kukës edhe në Shkodër, kishte barazuar dhe kishte humbur. Edhe faktori fushës mendoj që është goxha e rëndësishëm, por që do të ishte një sezon i vështirë për Longon dhe për Teutën, besoj se pak a shumë gjithë edhe ishin përgatitur. Nuk e di, Alla mund t'japi diçka më shumë, Gjata mua arriti të më pëlqeu për aq sa
tentoi, por nuk mund t'i... Por Karabeci do vidë këtë pas dëmtimit. Edhe Karabeci pas dëmtimit, pra mund të japin atë eksperiencën që ka nevojë. Ne konsiderime të japim brenda këtij kampionati. Po, po. Ne kemi parë ndeshje shumë të mira të Teutës. Katër ndeshje tani edhe ta gjykosh. Edhe ne nxitohemi mendoj ndonjëherë. Jo, jo, ne flasim kush pjesa e nxitimit ose se kuptoj se domonë mirë. Kush pjesa e sezonit përgjithësi, nuk po fizik për ndeshjen sot. Ne pyetëm, është po kjo skuadër, po këta çuna, po kjo skuadër, me këtë moshtere, me këta lojtar, një kodobel më shumë, një kodobel më pak, që ka bërë ndeshje shumë të mira, dhe ka ngritur pritshmëritë e saj. Dhe kur flasim për një trajner si Longo, ne që ulemi para televizorit për ta parë, për të mësuar ndonjë gjë nga filozofia e tij, nga mënyra e tij të lojës. Dhe kjo ishte këtu konsistonte fakti, ishte zgjidhje e tij me topat gjatë na qendra e mbrojtjes te Daci, pa prodhuar asnjë stacion në manovrën sulmuese, apo e detyroi Vllaznia me presionin e lartë të saj me atë edhe nuk ndryshoi arti brenda lojës. Okej, na prek Bekim Balaj, me Senadin. Po Senad. Jam me sulmuesin e Vllaznis, autorin e dy golave në ndeshjen e sotme, Bekim Balaj. Dy gola dhe një fitore, një moment të vështirë apo jo të Vllaznis, Bekim? Sigurisht që në rrallë parë më vjen mirë për fitoren, për këtë ndeshje që bëm sot. Vjen mas një paraqitje deri diku më them zhgënjyse që bëm laç, kështu që ishte një moment reflektimi për gjithë ne dhe mendoj që gjithë ata që vinë fushë tregun dëshirë, grind dhe arritën parë një fitore më se të merituar sot. Studio. Një fitore më se të merituar me gjithë Bekim, faktës që i referojnë pak edhe trajnerit, u shprej pak më përpara me Melli që naturisht duke dhënë suportin dhe gatishmërin që edhe të në bashkëpunimin si trajneri lojtar edhe të ka shancin dhe mundësin që latë kuptoj të shmangja të nervozizmin apo atë iritimin, ka qënë thjesht momental? Sigurisht ne jemi lojtarë, nështa duke po nga jashtë shifet një mënyrë tjetër, gjithsesi ato që kanë lojtë futbol dhe kuptojnë që kanë ndeshje edhe momente që i irritohemi. Si që ishte, mund të themë edhe ajo ndeshje në laç, sigurisht që duhet kontrolu, nështë më shumë ajo pjesë, por ndjej dhe nështë dhe diku dhe më shumë dhe përgjësin, pasi si në një nga lojtarët më me eksperiencë në skuadrë, më nohem gjithmonë që me atë që shprej unë të rrisë nështë dëshirin apo grintën më shumë skuadrë, gjë që na mungojnë laç. Pra ndaj nështë një rritim më shumë laç, më në që shdo gjë është në kontrol, nuk është se e quj gabim, nështë ta i ragim, por që më në që s'ka asë një gjë për të shqetsu këtë mes. Jo, shqetsu se jo, thjesht si element. Alban? Ma mirë mirë për Balon, i kam bërë një pytje në fillim, nuk e di javën e parë me Kuksin. A vazhdon ta mendosh, Bala? I referojnë pytjes që për këtë rilindje të ndën, dhe më vjen mirë realisht, por që se jo i rikëtimi balës komptare, për e mendonë e qika, po flasin... Nuk është një gjatë primare për balën, gjithësi unë jam këthin shkodër me dëshirën për kontribu edhe për donë matë mirën për Vllaznin, kështu që ajo është një pjesë tjetër, sigurisht komptare, apo ka le një moment shkëllqym, ka shumë lojtarë të mirë, nuk është se... është një moment për diskutu prezenca balës aty ose jo, por që shpresoj të bëjë matë mirën nga neshe në neshe për Vllaznin. Ardi. Bekimi, sot se ishte një moment ku trajneri theksoi që edhe ne mund të ndihmojmë, jo vetëm ai mund të ndihmoj skuadrën, po edhe ne mund të ndihmojmë Bekimin. Po pa tjetër, sepse janë në simbioz të dyja gjërat edhe janë të dy, qoftë trajneri, qoftë Bekimi, janë dy sulmusa race, po themi. Edhe këshu kanë qatë i marrin dhe t'i japin njëri tjetërit. Po ajo që doja të pyesja unë Bekimin, para se ta komplimentoja për ecurinë, dhe për rolin sidomos të kapitenit që unë e shikoj gjithmonë të tendosu në gjitha këto ndeshjat si një lidere të vërtet, desha ta pyesja çfar ka ndryshuar këtë vit, këtë fillim sezoni? Ka ndryshuar, do me ka ardhë Bekimi në një top form, apo e ka ndihmuar edhe manovra sulmuse e skuadrës që i shërben në mënyrë të tillë që ai të shfrytëzoj gjitha kapacitetet e tij? Sigurisht që si qëtata dhe ju, unë pa skuadrën së më të bëja zgja. Unë për gjithësësi unë jam bu gjithmonë dhe dojmë gjithmonë që shërbim skuadrës. Primare ka qënë për mu gjithmonë rezultati edhe shumë herë para golave të mi fitoren e ekipit. Edhe për gjithësësi me golat mund të animoj ekipin të arrim fitoren.
pak rëndësi ka ai, është një kombinim një që do vazhdoi gjithkohës, pasi dihet që Sulmusi po nuk u shërby, është ka vështirë të dalë te goli. Çka ka ndryshuar? Nuk është se ka ndryshuar shumë, mund të them, por që ka marrë mas një periudhë, ndoshta kishin kaluar ndoshta diçka më shumë se 2 vite, pa bërë një fazë përgatitore të rregullt dhe për të vazhduar kampionatin, si më thon nga fillimi, pasi lvizjet e shpeshta që kanë pas në vitet e fundit nuk ma kanë mundsu këtë gjë, kështu që kanë pas gjithkohën të bëjnë stërvitje të mirë, një fazë mirë siç bën dhe të përshtatem dhe ta njoh ekipin që formuam nga fillimi dhe mendoj që çdo gjë po shkon mirë deri tani. Bekim, kam do të desha shtoj edhe një diçka. Ti e pik referimin në Shkodër, pik referimin në skuadër, bosht kryesor, themi kolona qendrore e objektivit Vllaznisë, për ish vërtetës në fakt. Kam përshtypjen që a mundet paktën me personalitetin dhe me influencën tënde kryesisht në një ambient si Shkodra ti krijoni pak më shumë besim dhe komoditet trajnerit për ta bërë punën. Kjo gjë nuk i ka munguar, nuk e di si është pa nga jashtë ajo gjë, por që marrëdhëniet janë shkëlqyeshme. Trajnerit lojtar çdo gjë funksionon më së miri, kështu që unë nuk e kuptoj pse ka vend për dyshim. Jo, nuk e kam në u shkëput pak. Okej, nuk e kam tek fakti tek brenda skuadrës, në tërësi klima në Shkodër, ndoshta pak më shumë dashamirë se jo pak atakuese. Ndoshta senati më kupton më mirë në këtë prizëm, jo thjesht e media, në tërësi, autoriteti dhe figura jote do ta ndihmonte. Sigurisht, unë e kuptoj shumë mirë, pasi ne si Shkodran e hasim për ditë gjë dhe ndoshta ajo humbje në laç na ka bë gjithë neve që të reflektojmë akoma më shumë, pasi dihet që në Shkodër mund të humbësh një ndeshje, por duhet lush. Vllaznia kërkon të luajmë futboll, kështu që një humbje në laç ndoshta inekziston, një ekip inekziston që ishim atë ndeshje, nuk u ka për di dhe kështu që kritikat kanë qenë të mëdha nga gjithë. Por që nuk ka asgjë për të shqetësuar, harmonia në skuadër është e shkëlqyeshme dhe duhet shojmë të ecim para. Okej, okay, Bekim, faleminderit, ishte kënaqësi. Faleminderit, nëse mundemi edhe diçka ta pyesim balën? Po patjetër, ti e komandon bisedën aty. Jo, me që ju nuk e pyetet për penaltin, kishte dëshirë ta gjuante krymi, si ishte ai moment? Jo, s'ka pas asnjë dyshim, thjesht është e përgatitur nga profesori që un thjesht markohen time dhe qetësin dhe në shtatopin dorë kur bëhet penaltia ta marr një lojtar tjetër që vëmendja të jetë ai dhe un jemi qet dhe të përqendrohem te penaltia. Faleminderit. Ja bëj një pyetje unë, Bala. Një sekond. Bala, tani patë një goditje dënimi në fund kur u fut Beqa, u fut portier. Tashim, realisht mendove që bolta qosh në katër këndës edhe në sytë vërtetën, qa mendove atje? Jo, ishte... Pas i edhe këtu në Shkodër dhanë gjithë dhatë gjuje me që po mungon të dhe portieri. Mendova njerë që gjej porten, në është ta pak e sforcuar, pasi ishte pak larkë dhe si goditje, por që dhe një moment më mrapa portieri e bonit vetën, pa përësisht se ishte offside. Ja, bërë vërtet portieri. Dëshia ishte ta futesh në kuadrat pas të ta provosh edhe portierin, pak portierin e ri. Okej, okay, objektivi i radhës e mbajtëm gjatë, por është Bekim Balaj. Objektivi i radhës është Egnatia që vjet e ka marrë Vllaznin para. Ka fitu, mund të them, Vllaznin para se me Egnatia as një ekip tjetër. Jo, jo. E thash, unë jam shumë korrekt kur flas vjet. Sepse humbja e fundit për Vllaznin është pi, për të më të saktë. Vjet, flas për edicionin e vjetshëm, e nxori nga kupa dhe e kishte me Vllaznin kishte fitoret më të thjeshta të mundshme. Ktu e kisha faktin që e ka marr para. Jo, e kuptoj, nuk sigurisht kanë qenë paraqitjet e nivelit ton, domethënë paraqitjet që duam përballë Ignatjes dhe ndoshta na vjen Ignatja, mendoj që është momenti ta shohim se kush merr para njëri tjetrin. Pa, kjo ishte pyetja që më pëlqeu shumë si përgjigje. Faleminderit Bekim. Faleminderit, ju përshëndes. Ishim me Bekim Balaj. E di për çfarë jam kurioz? Po. Se do jetë ky dueli Bala Duamena. 6 gola njëri, 5 gola tjetri dhe përgjigja e Bekimit ishte brillante. Ta shohim se kush merr para kë. Kush merr para kë? Edhe në klasifikim, po përpara se të shkojmë te klasifikimi, shohim pak 11 metrëshin. Longo theksoi që unë nuk dua të merrem me arbitrat.
në fakt është një diçka fair, është diçka, por në të njëjtën kohë gjatë intervistës theksoi që ishin edhe dy momente që kushtëzuan lojën, ndoshta ishin referuar këtyre. Ky është momenti i dhënjes së 11 metrash. Nuk tha kushtëzuan, ishin episode që na ndikuan. Po, okay, tha që golave. Referuar golat e vet. Jo, një sekond, minut. Referuar pa gjykuar si, pra momente, pra një penalti dhe një godit, dy goditë standarde, të cilat përgjigja erdhi te reagimi kur e pyeti arbitri që tha, okay, me 1-0 mirë se mund të, po me 2-0 kur me atë prekje të topit me dorë. Dhe ky ishte momenti pikërisht 11 metrash. Bujari nuk e kemi, po ky është. Shiko, po të vëshre. Po. Dorën fakt do që është dorë, dorë. Por prapë është kjo, po të shohësh edhe bala ka njësoj dorën, ha? Edhe bala. Domethënë është ai hapja i dorës që ti ke mundësi për të arritur ekuilibrin tënd. Fati keq që asgjë që vjen. Ajo që ndoshta për mua nuk besoj se ka pikë dyshimi, por ajo që po komentoja me Tahirin ishte kjo prekatoj me dorë portierit. Se sa reale ishte sa për të ndëshkuar, në kuptimin që ra njërë në këmbë, pastaj ra në dorë. Ka rënë regulli top këmbë dorë. Nuk është më si vjetë këj regulli. Me gjitha të, në aspektin teknik... është direkt për ra në dorë, është direkt. Do të na duaj më tepër edhe prejgja. Mirë, shkojmë, shofim klasifikimin. Klasifikimi cili Vllaznin e çon me 8 pikë, ka nisur me ngjitjen barazimin e Gnatias me Tiranën. Gnatia në vendin e parë me 10 pikë, me pikë të njëjta me Tiranën. Vllaznia, Partizani dhe Erzeni 8 pikë. Partizani ka një ndeshje më pak me Teutën. Laçi 7, Skënderbeu 6 pikë, Teuta 4, një ndeshje më pak, Dinamo City 3, Kuksi 3. Dinamo dhe Kuksi 3 pikë, kampionati po fillon, le të themi kënaqësia, ndoshta sikur e parandjella pak në fillim parandeshjes me Skënderbeu Kuksi, po le të futet edhe Kuksi. Okej, okay, çdo gjë është e bukur, mos të shmangen ato kuota 0 pik. Jo, po edhe shenjat përveç pikëve ishte edhe reagimi në lojë, edhe njerëzit në fakt që pam, që nga ndeshja në ndeshja po tregojnë se janë të Kuksi e ka skuadrën për për të luftuar për të dalë nga kjo. Mund të shohim golin e Kuksit teksa e diskutojmë për Kuksin Bahari se. Jo, po thosha që duke parë ndërimet e Kuksit, do të thonë shumë shpresë që skuadra e ka të gjithë mundësinë për të luftuar për të dalë nga kjo situatë që ka, ha? Sigurisht që ka problematikat e saj, qoftë me ardhjen me vonesë të lojtarëve, qoftë me kolaudimin, qoftë me ndryshimin e trajnerit, me metodën e re të trajnerit, pra ka një sër problematikash, por nuk është më ai Kuksi i dy javëve të para, i cili nuk t'i jep të asnjë lloj shpresë. Mirë. Ju e shikoj të paktën. Ktu u plotësua kuadri i kësaj jave, ne mi thuaj se në mbylljen natyrisht një ditë e gjatë. Kam një pyetje për Beharin. Po. Se kam 5 javë që e dëgjoj edhe për ju jeni specialist, po për ne që jemi specialist. Kush janë kontrollorët? Që ta kuptojmë dhe ne. Ka dy mesfushorët qendrorë, ka një mesfush që mund të quhen kontrollor. Po jemi janë në dy ndryshme. Kontrollor ekran, ka një të drejtë. Dy mesfushorët e drejtë sepse është vokabular që e kuptoni vetëm ju mes trajnerësh. Jo, unë e pyeta pa të keq, seriozisht e kam kaq kohë që e dëgjoj dhe po ta vësh re kam shkruar këshillimet e mia kontrollorët Behari. Po pra janë dy mesfushorët e qendrës, mund të jetë një mesfushor i qendrës. Jo, okay, nga që e ke përmendur vetëm ti, Tahiri se kanë fjalor, mund ta përmendim ndryshe. Ndryshe tjetër. Ai flet me termat. Kontrollor është vetëm një apo janë dy? Mund të jenë dy, mund të jetë një. Varet si luan për para mbrojtjes. Ata janë kontrollorët. Okej. Nëse luan 4-2, 3-1. Edhe dikush një mik që na do të mirë thotë, na duan të keq, na duan të keq. Po na shohin. Jo, na duan të keq. Ne kam me Beharin, pas keni fituar Ismail Qemali thotë. Beharin jepi apo gjigjen. Na dashka të mirën. Jepi apo gjigjen me stil dëti. Po e mori ai përgjigjen. Okej. Mirë, natyrisht kjo ishte thjesht për fund, Art Beari është pjesë e skuadrës tonë Skaner, një skuadrë e cila me opinionet e saja, jo, mund t'jetë gëlltiqme apo e pa gëlltiqme, edhe është një skuadrë profesioniste. Kjo është pak, po shumë e sigurt. E bukura është në mendimit të ndryshë, apo është? Natyrisht, kjo javë superiore së mbyll sot, edhe tabela e rezultateve nisi ditë në premte me takimin Tirana-Erzeni 0-1, Dinamo-Partizani 1-3, dhe sot me takimet e Gnatia-Laçi, e cila përfundoi me fitoren e Gnatias 2-1, Skënderbeu-Kuksi 0-1 Korçë, dhe Vllaznia që mundi të Teutën 2-0. Ne kemi përfunduar për sot,
Nesër do të vijojmë programin në takimet e kategorisë parë, Flamurtar Ivora dhe Elbasani Apolonia. Të dyja do të transmetohen në MCN 24, Flamurtar Ivora në orën 16 dhe Elbasani Apolonia në orën 19, por të takuar në mbrëmje me skaner. Dite gjatë edhe nesër, por ky është kampionati, ky është produkti ynë, emocionet vinë, javët kalojnë, ne jemi këtu, ju presim nesër. Miru pafshim.